Ministria e Financave në Kosovë njoftoi se 40.620 familje janë kualifikuar në grupin e parë për të përfituar nga subvencionimi energjisë elektrike që do të bëhet direkt në faturë, i ndarë në 6 këste mujore duke filluar nga fatura e janarit. Subvencionimi bëhet në kuadër të programit pilot për mbështetjen e familjeve të cënueshme që mbështetet financiarisht nga Bashkimi Evropian. Komisioni zbatues ka shqyrtuar të gjitha aplikacionet e familjeve që kanë aplikuar online, gjithashtu janë shqyrtuar si pas të njëtave kritere dhe familjet që në të kaluarën kanë përfituar nga skema vjetër mbështetse, me qënëse të dhënat e tyre kanë qenë në database. Vlen të theksohet se gjatë shqyrtimit, komisioni ka hasur në numër të konsiderueshëm të aplikacioneve që kanë pasur gabime dhe përpasoj kanë bërë të pamundur shqyrtimin. Në lidhje me këtë, aplikuesit kanë marrë një email me udhëzimin se si të riaplikojnë me të dhënat të sakta. Gjithashtu kanë qenë edhe rreth 10.000 aplikacione që nuk kanë përmbushur kriterin e të ardhurave për të konsideruar si familje cënueshme. Kanë pasur të ardhura që kanë tejkaluar nivelin mesatar për 150 euro në muaj. Do të ketë edhe një grup të dytë aplikimeve që do të shqyrtohen dhe aplikimet do të qëndrojnë të hapura deri më datën 31 janar 2024 në platformën iKosova.